Mikthemi su dhe të flasim për takimin e Kryeministrit Rama me krerët e bashkive të vendit. Dhe të kemi fakt një lidhje drejt për drejt, Zotin Agron Nagjimali, që është drejtor ekzekutiv i Institutit të Bashkive të Shqipërisë. Agron, shumë falim derit që jemi në kënaqësit, bisedojmë. Falim derit juve, kënaqësia është e imja. Mirë, unë përnisë diskutimin nga thelbi asaj që u fol ditën e sot, në fol për legalizimet, pati komente edhe për turizmin, çfarë të bëri më së shumti për shtypje? Qiko, të gjykojmë dhe të analizojmë një takim të kryeministrit me zgjedhurit vendor, pak do një kujdes shumë të madhe edhe pse kryeministri i bën takimet me zgjedhurit vendor shumë rutinor dhe i bën të shpeshta, madje mund të ketë kryeministri në Evropë që mund të ketë pyer rekord për takimet të tilla. Por ju me drejt pyetni, le të hyjmë në thelb. Në thelb, në fakt, gjykoj që pati interes jashtëzakonisht madh. Si e reflektoj unë këtë dhe pse vi në këtë konkluzion? Sot, nga momenti që është shfaqur kryeministri në takim me të zgjedhurit vendor, kam pas me vjetra, telefonata, mesazhe, më shkruani në inbox të institutit, apo dhe timin personal, apo dhe kolegëve, ekspertëve që punojnë pranë institutit, që çfarë po ndodh? Por i kthehet legalizimi tek zyrat e bashkive? Lajmë shumë i mirë. Se ndodhë kjo? Sepse qytetarët që nga vitit 2006 kanë vujtur një kalvar të tërë vujtjesh institucionale, pasi monopolin për këtë çështje e ka pas agjencia shtetërore, ka të kjo që quhet sot, për para agjencia Luizmit, sot quhet agjencia shtetërore e katastrit. Qëfarë duhet të theme këte? Shumë i mirë pritur, edhe përshëndes dhe unë personalisht dhe në emër të institutit, një akt i tillë i iniciuar dhe nën presion historik ka qenë fakt, edhe nga ish komunat dje, edhe nga bashkit sot, që të kishin një rol njësit e qeverisit vendore në procesin dhe legalizimit, për shumë arsye, por edhe që janë porta, dera, dëtarje më afër qytetarve. Ta shi do t'jenë bashkit që do t'meren me legalizimet? A jo, ato do t'jenë pjesë e këti procesi, do kënë një rol, sigurisht monopolin betë po aty, por bashkit kanë një rol, qytetarët kanë kutrokasin, sa të vinë në përzyrat e kadastrës rreteve apo në Tiranë, kanë zyrat e bashkisë. Bashkit do kënë një rol koordinues, do kënë një rol për përcaktuar prioritetet në cilën zonë do t'a fillojmë legalizimi që të përshpejtojë, për shembull, në zonat që do ndërtohet, në zona industriale që ka mundësi për të investuar, në zona që do kalojë një rrugë autostrad, apo bashkitë e vogla, për shembull, ka disa bashki si Skrapari me dy raste, po ai qytetari atje ka vujtur me vite, si ka mundësi për dy leje legalizimin nga Skrapari, mos ja japë të drejtën bashkisë të bëj dosjen të aqoj në katastër, në agjesi dhe të zgjidhe këj problem. Po kështu, një rol tjetër shumë mirë për bashkit, është që do kënë një zyrë, do kënë një stafë. Pra, është pozitive për mendimin tim, por sërish në petëm i pak naqër, për arsye se unë, nëse do isha unë kryeministri, do ju jetja më shumë pushtet administrativ, më shumë pushtet vendimarës, njësive të qeverisje dëndore për të mbyllur këtë kalvar, për të mbyllur këtë gangren që ka 20 vite që zvaritën qytetarët. Një fakt pare i tjeshtë, 250.000 dosje u raportua sot janë legalizuar, 237.884 janë në proces. Si ka mundësi më një vend në këto 30 vite demokraci, 500.000 ndërtime pa leje, aku që nuk ka pas shtet, nuk ka pas komuna, bashki, institucione, kadastër. Kjo është ajo e papalqmja. Kjo është ajo që duhet jep të sot logori kryeministri para të zgjedhur vendora, para qytetare, 13 vjetë në pushtet, nuk duhet ta kishim sot këtë numër 237.000. Pra qarë do thotë që ka munguar bashkëpunimin dërë institucional. Të shikojmë, të ashti unë kam besim që duke i futur bashkit në proces të këti në loj për procedura administrative për procesin e legalizimit, në qofë se bashkit vërtet do të marrin rolin e tyre si duhet, ato do jenë më transparent, më logorizënës, do të ashtynë procesin për mirë. Dhe të marrin kurajën edhe të atonë qytetarët që une kam pregatit dosjen kadastra ma këtën. Pse e këtën është e korruptuar, së është transparenta,
le të gjejmë, le të shikojmë se cila është arsyeja. Kush nuk e ka bërë, kush nuk e ka ndjekë procedurën, duhet marrë përgjegjësi para qytetarëve. Ky problem do të një moment që duhet kemi njëherë zero legalizime, zero kthim prona apo trajtim tokash bujqësore apo ndarje të pronave në çdo lloj kohe, në çdo lloj momenti. Dhe agron fol edhe për turizmin, ku Rama foli për çmimet e tjera, por pyetja ime është thelbësore është kjo, duke qenë se turizmi ka njohur një rritje, çfarë bëjnë bashkitë, po themi për të harmonizuar resurset, për të bashkëpunuar me biznesin dhe për të sjellë, po themi, një eksperiencë sa më të mirë për vizitorët. Ka një rol konkret apo është më shumë informal si rol? Një herë ato kanë rol vendimtar, jo thjesht për industrinë e turizmit, por për infrastrukturën që i shërbek sa industrie, rrugë, kanalizime, ndriqime, gjelbrime, vendosjen e rregullave dhe procedurave për mbajtjen e mjedisit, për oraret e zhurmave, për trafikun e makinave në zonat caktuara, për vijën bregdetare, për mënyra se si kanë dhënë lejet për stacionet e plazhit. Pra, ka një rol jashtëzakonisht rëndësishëm. Për mendimin tim, unë dhe të bashkitë bregdetare kanë pas një performancë shumë të mirë. Brenda mundësive që ofrojmë ne sistemi jonë, apo ofro Shqipëria si e tërë. Por, lidhë me turizmin, më lejo të them dy fakte në fakt. Unë mendoj edhe kam thënë dhe e tjerë në studi të ture, që më duke se unë zituam duke propaganduar shifra 10 miliona, do vinë liste 4, 13 milion. Fakti jemi në një situatë krej tjetër, se jemi në një situatë krej tjetër, nuk e qujë negativitet, mu më dje keqë për mënyrën si po shtjelohet kjo qështje. Në jemi në naturalitet, kjo është Shqipëria, ka që ofrojmë ne. Shqiprat e propaganduara, edhe pse edhe unë vetë në raportet e mija i kam marë si zyrtare në pak, por kam qenë skeptik, dyshues, jo besues, sepse nuk është Shqipëria për ta përballuar të ne e frymë, ngrejmë një balon shumë të madhe dhe këtë vit qeveria po përpiqet me mungesën gjoja të turizme të justifikojnë me çmimet e larta. Janë vërtet çmimet e larta dhe unë sot i veçoj diçka kryeministrit që në farë mënyre pranoj ato defektet e vetë ato sistemi, duke thonë që ullin një çmimet pra e kërkoj pajnë të çmimet, sidomos në Vlorë. Por me gjitha të i marë pozitiv mesajin, bëni kujdes, shansi ju ka ardhë me këto të mira, me këto infrastrukturë.